ndërkohë që UEFA në Europë nuk do ndodhë asgjë dhe nuk ndodhë asgjë. Pse se teknika ka kaluar. Një është mbrojtja natyrore. Dy, kemi shumë dhe të vaksinuar, pra fillon shtohet ajo pjesa e mbrojtjes imunitare. Ka shumë të vaksinuar, ka ato zona. Shifrat zyrtare janë të pabesueshme dhe ne kemi të qartë. Institutet publik e përditson herë pas here. Unë kam një respekt shumë të madh për Institutet e Shtetit Publik, por shifrat zyrtare që kanë zjarr për aty për Covidin nuk janë të sakta. Ju e dini që aty u thonte që afro 360-370.000 shqiptar janë infektuar gjithsej. Që do thot paka shumë një ndër 8 shqiptar, që jeton në brënda kufive, tani mendoni juve ke familia juj, ke rrethi juj, ke komuniteti juj, a është një ndër 8 që është infektuar gjithsej në Shqipëri. Neve tani kemi vështirë gjem njerëz që nuk janë infektuar, ma dhe ne infektuar më shumë se një herë, nuk e di ju, po unë personalisht po, kështu që nuk janë shifra që shkojnë me realitetin që ne vëzhgojmë. Si rëdhoj, më vjen keq, po këtu neve nuk mund t'i besojmë këtyre shifrave. Është një shifër që nuk kujtojmë edhe vaksinimin fiktiv, që e kemi diskutuar në kësua, kemi diskutuar në shumë studio tjera, pra edhe të kato që me ndohet që janë bërë, shumë kanë qenë vetëm me letra, nuk kanë qenë të kryera në realitet, kështu që vështirë që thush dot se sa ka qenë kjo. Dinë sigur vetëm diçka që shifra të infektuar dhe humbje tjetë ka qenë shumë e lartë se sa shifra zyrtare dhe kjo soli, pra kalimi i virusit në mënyrë kaq masive, soli faktin që iku problematika, ajo që kishim thënë që në fillim, kjo do mbaroj kur njerëzit gati të gjithë t'jenë infektuar një mas aq lart edhe vendosja e imunitetit tokës. Po kjo duket sikur u pranua në mas, doktor, pra u pranua në mas që flas nga një pjesë e ekspertëve që nuk kemi dot shifra zyrtare, pra kemi shifra zyrtare, po jo shifra reale, nuk e dim se sa të infektuar mund të ketë, se sa të vaksinuar mund të ketë, se sa mund të kenë vdekur për shkak të COVID-19-s. Dhe tashmë ka mbetur në heshtje. Nuk është se është marrë kush për... Jo, ajo duhet merret, kjo është rëndësishme, kjo që ka për shumë rëndësishme. Nuk është marrë kush që ta ndjek si proces edhe të kuptoj vërtet se sa janë raportimet me realitetin. Në raportime ditore, që me shumë të drejt janë ndalur, se s'ka më sens të bësh raportime ditore për këtë, se kemi smundje tjera shumë të rënda, shumë vdekje për urse që flasim, mos harrojmë që në këtë Shqipërinë tonë mesatarisht, po të marrë një vit para Covidit, ka pas 60 humbje jetë në ditë. Përse e tjera, infarkti zemrës, infarkti trurit, kanceri, kupton tani, po, ka gjëra shumë më të rënda sa ky element. Më 4 maj është shpallur që nuk është më një emergjencë e shëndetit publik me interes ndërkombëtar, me shqetësim ndërkombëtar, nga OBSH-ja, pra zyrtare, dhe me drejt vinë edhe ullje të shkallëve të masave me radhë me radhë. Por, çka ndodhi, si ne ju përgjigjëm, ajo që ne quajmë gjuhë teknike, quajmë after action, pra mbasi ndodhi, bëhet ajo analiza, çfarë ndodhi, si ju përgjigjëm ne, çfarë qenë elementet e mira, çfarë qenë elementet e këqija, se çdo botë, çdo vend botës ka pas elementet mira dhe elementet e këqija, çfarë mund të absorbonim nga shtetet tjera për mirë. Është bërë një diskutim i tillë? Në mënyrë absolute në Shqipëri nuk është bërë. Pse? Po të shihni për shembull në Kongresin Amerikan, Kongresi Amerikan ka hapur zyrtarisht dëgjesat, ka hapur edhe hetime, për të parë edhe elemente që janë bërë qëllimisht keq. Prandaj, mos harrojmë që kur bëhet fjalë për shëndet publik, ka bëjë për publikun. Apo nuk ka pasur ndoshta ekspertiza e duhur? Ka një mungesë ndërgjegje. Ka një mungesë ndërgjegje. Sepse kjo të ka të bëjë me publikun dhe sa ndodh diçka, patjetër fillimisht situatat kanë qenë panjohura dhe me përditësimin e shkencës është dashur dhe të përditësohesh në mënyrën se si sillesh ndaj tij, se fillimisht nuk e dije, dakord, s'ka askush as i faj në fillim. Është diçka që i ka vetë papritur gjithë. Por din bazat fillestare, ke bërë mikrobiologji në shkollë. Ke bërë imunologji në shkollë, pra din bazat e shkencës ku do bazohej ky virus, ky virus nuk është se erdhi nga Marsi. Ky erdhi një virus tjetër që është që qarkullon mes njerëzve dhe ti din bazat virologjike se si sillet dhe se si trupi jon ose për faktin se si ne nuk njohim asnjë virus tjetër më parshëm që nëse kishte kalu, kishte nevojë për vaksinë. Kjo është shkenca jon që ne kishim më përpara, vazhdojmë kemi edhe sot. Prandaj nuk mund të mohojmë disa elemente rrugës kur ne i zbulojmë, por që në fillim niseshim me një bagazh njohurie, pra nuk është viti 0 në mjekësi 2020. Që të bëheshin analizat. Kemi goxha elemente. Këtu duhet një hetim shumë i mirë, një raportim shumë i sakt edhe për njerëzit. Jemi vonë? Sepse jo, nuk kemi vonë, mund ta bëjmë, pa absolutisht. Sa kanë kaluar pak muaj kanë kaluar që nga maj, por pse ju a them këtë, sepse shëndeti publik si gjithë mjekësia bazohet mbi besimin. Besimi mjek-pacient, po të ishte një individ, një pacient, një mjek,
po të mos ketë besim mes tyre nuk funksionon. Nuk ndodh dot. Dhe shteti publik ka besim ndërmjet institucioneve të shtetit publik që janë disa, nuk është vetëm një. Dhe publikut, në qoftë se çahet ky besim, me vërtet hiku kjo punë dhe kjo do mbaroj dikur edhe është zbehur shumë. Po ka qindra probleme tjera të shtetit publik dhe duhet që ky besim të jetë aty që të funksionojë gjithçka. Nëse mund të ketë një emergjencë tjetër çfarë do lloj natyre. Duhet që kur ta njerëz dalin dhe thonë diçka, të jenë njerëz besueshëm, të jenë institucione të besueshme. Qofse ne çam këtë problem këtu, e çam këtë besim, doktor. Po ju i keni parë vetë se sa se si kanë reaguar njerëzit ndaj mesazheve. Problemi është tek mjekët apo tek institucionet përfaqësuese, apo ata cilët kanë folur në këtë situatë? Problemi është kur nuk përdor logjikën e thjeshtë. Po ju marr vetëm një rast që të mos ti hy më shumë. Ju e mbani mend, për shembull kur kishim ato oraret, lejohet punoj deri e zëmë ora 5 mbas dite, lejohet shkojnë lokal, kishte trafimi që u bë. Jo, lejohet bëshin këto gjëra deri në ora 5 mbas dite, po po të hecje vetëm në rrugë natën, dytë natës, nuk lejohet. Pra, nëse ti ke një gjendje imunologjike mjaftueshëm të fortë për të shkuar në punë, të shkuar në shkollë, për të bërë një jetë sociale siç duhet gjatë ditës, kur ishe vetëm fare, mes natës, në rrugë, nuk mund dilje dot, sepse përhapi virus. Pra, kur gjërat ishte një lloj komiteti, problemi kush është? Jo, ai emrin e kishte komitet, po funksioni kishte vetëm këshillues. Në fund fare vendimi ishte politik, merr vetëm nga qeveria. Se po ta lexoni vendimin i tillë, është organ këshillimor thotë. Pra, ai vetëm këshillon. Ku ndalet? Problemi kush është? Ka disa gjëra që funksionojnë shumë. Ka disa gjëra funksionojnë pak, dhe ka disa gjëra që nuk bëjnë sens dhe nuk funksionojnë fare. Njerëzit, popullata, është e ka të vështirë teknikisht kuptoj që kjo duhet, kjo në disa raste dhe kjo s'duhet fare. Dhe problemi është që kur shef gjëra që nuk shkojnë fare, si kjo që unë sapo ju thash, risku është që thonë të gjitha nuk shkojnë. Pra të gjitha janë abuzime. Pra thyet ai që ju thash unë besimi. Kur dikush duhet thot diçka dhe kjo funksionon apo nuk funksionon, kjo duhet jetë me të vërtet ashtu. Jo sepse i ka rënë telefoni dhe i ka shku një mesaj nga një dikaster më i lartë dhe i thot do dalë dhe do recitosh këtë tekst që unë po të them. Kjo duhet jetë e provuar e bazuar në shkencë. Pse? Se ne kemi si komunitet, pra njerëzit, njerëzimi, thot mjekësia duhet jetë e bazuar në evidenca. Kush janë evidencat? Këtu duhet bazohemi. Momenti që evidencat përditësohen, edhe mesazhet duhet përditësohen. Po ne e dim shumë qartë që po t'jesh, e din çdo kush, po t'jesh vetëm tek pull, i izoluar në rrugë, nuk ka mundësi të qarkulloj asnjë gjë, apo jo, je vetëm.